Falemderit shumë që punon për Gjirokastra e për gjithë Shqipërinë. Shumë falemderit. Shumë falemderit. Tradicionale, gjithmonë elementët digital duhet të jenë prezente dhe këtu i kam dalë më së miri. Si e mirë? Kemi të herë që kemi të hapur. Edhe më shumë kemi patur një të një turist, si për që dhe një vlerë, është duar nëset në oferën turistike që ka bashkia. Dëshiroj të them dy fjalë për Muzeun Etnografik. Është një nga atraksionet më të preferuara në Gjirokastër, për shkak të vlerave historike që ky muze mbaron jo vetëm. Nëpërmjet investimit të ri, domethënë nëpërmjet ndryshëtimit të teknologjisë me këto vlera historike, kemi pasur mundësinë që t'i prezantojmë vizitorëve etnografinë e Gjirokastrës në të gjitha dimensionet që asaj takojnë, duke nisur nga zonat etnologjike të Gjirokastrës, simbolizmi fetar, dasma tradicionale gjirokastrite, pra çdo element i cili është e nevojshëm për të prezantuar etnografinë e Gjirokastrës. Kjo është një pjesë dedikuar periudhës së sistemit komunist. Në këtë moment jemi tek pjesa e simbolizmit fetar. Dhe nëpërmjet disa fotove dhe disa dokumentacioneve të reklamuara tregojmë luftën që është bërë kundër fesë në gjatë periudhës së sistemit komunist. Është shumë kënaqësi të kalojmë tek pjesa e simbolizmit social, ku prezantojmë të gjithë veshjet dhe elementet tradicional të gjitha zonave etnologjike të Gjirokastrës, duke filluar nga lingjeria, pogoni, drogu, zavoria, Gjirokastra, kurbeleshi, pra të gjitha veshja të ndërthura me elementet modern, si që mund të shikoni. Në video është prezentuar një valë e lingjerisë, e cila është valëja më e vendë në tasë në Gjirokastrë. Dhe vetë veshët janë restauruar. Kryeministri nuk ishte pjesë projektit fillestar për shkak të fondeve dedikuara, por bashkë me shoqërinë e Ministrisë së Kulturës kemi gjetur mundësinë dhe kemi përfunduar të gjithë aspektet që nuk është as pak të dyshuar. Një pritje e Gjirokastrës. Roma funksionon mi, nuk funksionon mi ndesh. Po fikin drita kur se jeni për energjin të kujë, jo, mësë përkesh, se nuk ka nevojt në bërë drita ndesh me gjithë të ditë. Fikin poshë, është një pjantë i poshë, është një përbashkë. A, janë gjitha të ndezë në një në kohë? Po, është një pjantë i përbashkë. Po gjeni një njërës. Ta që është një skuadër shumë e madhe ajo që ka bërë të gjithë elementet e traditës i ka rikëfyrë një jetë dhe nuk ka qënë aspar punë e vogël. Edhe kjo e një dhomë që s'dojtë të mungon të. Kjo është dhoma e Vrënjes, edhe sofra me qita objekte që janë praktikisht originale. Gjerë në kërë e këtë muzeu, është shëllur ka objekte të stisura. Por janë të gjitha originale të, ose që janë qenë pjesë e fondit të muzeu të bashkisë, ose të mbedhura në... Janë në rritë të mbedhura me të gjitha në shtupit të rrasë. Po të vazhduar mbedhja, do të vazhduar koleksionimi... Thank you.
mâncare tradiționale gjirokastrite. Edhe në monitor tregohet vallja më veçantë që mund të realizohet vetëm nga burrat në një pjesë të vogël që është sinia. Ka qenë pjesë e traditës së dasmës së gjirokastrite dhe është vallja më veçantë e interesuar për dasmën e gjirokastrite dhe zakonet e rrugës së saj. Është një pamje fantastike tani që edhe Kalaja ka marrë atë ndryshimin e vet dhe fillon të lexohet tamam si kuror. Do von qendrimi është bër vërtet një një kartolik. Po, është rregulluar. Po, që s'kan qenë. A do ishin të bërë? Smerrish. Sa ajo pjesë së pasme, ato do ishin të kaj klasi, a nështë më dhe në Shtypin të fallin e ekran që ndodhë në përpallin, shtypin që shtypin e ndërë Hoqës i Originalia dhe për këtë arsye është dedikuar një dokumentar lidhur me vizitën e Enver Hoqës në zonë etnografik të Gjirokastrës. Dhe kemi dëshirë që kjo prekojnë. Kjo është bërë këtë bimë sa e shtypin. Kjo pjesë e shtypis është ajo që quhet bimë sa. Kjo është bubë i bubë i shtypis. Dhe nga arkitektët është gjetur kjo hapësirë për të treguar këtë pjesë dokumentare që në fakt është pjesë e historisë Shqipërisë kohës komunizmit. Në veri në burgëtëm. Në veri në burgëtëm, e thëmë. Në burgën e shtëpisë ti. Në burgën e shtëpisë ti, fix. Këndër duan lirë. Këndër duan lirë. Në sistemin e muzeve dhe itinerari ka dhe simbolikën e vetë që e gjejmë edhe në tokë. Disa nga gure dhe kaldrëmë janë zëvendësuar që të gjithë turistët të mund të ndjekim. Janë këtimi dhe duan lirë. Është një ndër projekte bashkë muzeu, është edhe muzeu i hapullet e temi itinerarit dhe duan lirë. Dhe gjithë itinerarët që i është ashimua për mes dizajnëve të kërëve të beta, janë të shenjoja kërështë. Ja, kjo shenja, pra kur vjen, kjo të tregon në drejtimin. Përshëndetje. Si jemi. Falemderit. Dhe se gjithë kemi. Falemderit. Përshëndetje, si po kam. Mirë falemderit. Si e? Ishte edhe, sa shumë në përbërnë si muzeve, së në gjemë. Tu që në hyrje? Librat e... Edhe në autovon. Audiovida është, janë pjesë nga autovon i kronik në. Një dyqan i vogë libra, në takë është edhe mundësia që të mund të blenë, edhe të shikonë në të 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 zinës në Banes, të dëgjojnë dhe romanë për një ngurë me të halë. Në zinë njështë? Shqipë. Po bërë me njështë? A të gjënë njështë? Po bërë me njështë? Gjitha vitët është
për vizitorë, imaginojmë që kanë katalen të vi. Kurajka e tuar. Më një një se ka para kohë? Ja. Në kusë të shkëntarë në mosë, në se të të vërti. Uveç ka që të smajnë këtë dhe ka marë në pratikohet të shumë në kënësjasë për jasë në primjerë në matë smajnë. Në faktë në shkutim që ashtë për flerë për vepër në prilë i fyrë, të cilë është për filë në matë dhe në plazatë. Në limitime libra është në titoj të në rrushëm në në të gjitha gjithë dhe botës, që për daja. Gjeni sistemin të përsëri energjinë gjatë ditës. Po, po, nuk i mandez. Jo, po, po, janë këtu në mandez, vaj shëndet. Firma në mandez. Bukur shumë. Dhe e bukur është që gjithë citatet janë marrë në libra të Fedarez për të treguar në qakë dhe zonë dhe të shpas. Vanessa është bazuar më shumë të romani Kronik në Gur dhe është fokusuar të Ismail Fedarez si shkrimtar. Duan video projektor, duke ka momentet ndryshme të romanit. Në shtë të kjo video janë disa nga filmat që janë vërra disa nga Kadares janë të kjo film. Si nuk u i gjyshe së Ismail Kadares. Si nuk u original e vetë shtëpis. Kusha mundur, në në kusha me libra, që mund gullë e jesë vitezoj, në Shqipë, në Anglisë, Frëngjisht, në gjullë që vinë të rrisë. Ja, jo, ku do tjetër mundur, jo këtu për shumë, se kjo është tjetër gjë, po ku do tjetër mundur edhe këtu, dy libra këtu. Edhe këtu, edhe aty, të më mbusheni me libra, që tjenë libra që merën dhe lijen bodu. Dispozicion njerëzë. Kush do këtë libri, zëvënsoj. Edhe këtu. Kjo është një dhëmë tjetër dhëmë mish, prapë në një video në shkru. Edhe këtu, një prapë një detajet. Merë një gjithë njëre dhe Ismailit, dhe qëtë ndryshme dhe brojni, në dispozicion të lezojnë. Të gjitha më sa barat. Dhe vijen ullën, hapë një një kuriositet të lezojnë. Ne kemi dy tre libra në fakt. Edhe duhet bërë, dhe bërë një koneksion, lëmë dy tre që ka dy tre geogastrit, kemi dy tre. Dy tre i ketë, tre i mbanë për vete, një që bënë sigur e nëzjerë, edhe thua kam tre. Por vër libra, libra reale atje, mos u kurse dhe. Mos u kurse i gjiro. Vër libra reale në përditarë dhe për vizionit. Vër një libra reale, dhe akor, shumë bukur për t'i parë, më t'ullet dhe të rrinë, kalion kohën. Kjo është ideja. Shumë bukur. Beautiful. Kjo është ambient që është fokusuar të gjyshja e Ismail Kadares. Atë janë studia dhe gjyshës. Të është elementa që a i ka përdur në Vietnam, ka qenë reporter. Dhe flamur e Amerikanë është ngritur për ndërë të ti në Kapitol Hill në 2015. Një burë lërë këtu, të blejë të pasurohet një libra, dhe kjo është të pje. Sa filxan qaj vjetët edhe të thjeshtë në vjetët edhe dhe vendosësh në përdoma dhe do mbash një i brik për qaj dhe kur vinë vizitorë që ullin i shkojnë një nga vajzë për qaj tak, jetë qaj, maj qaj, dhe zonë libra dhe rjetë mosu kurse, mosu kurse jo uj, qaj, jo uj të ngrotë, qaj, gjiro